Donald Veshaj është një ndër aktorët më të dashur për publikun shqiptar, jo vetëm aktor, por ditët e fundit edhe këngëtar, I cili ka sjellë në tregun muzikor këngën e tij më të fundit, e cila është një dedikim për ish të dashurën e tij, siç thuhet nga fansat edhe të gjithë ata që janë pro dashuris, kënga është një dedikim për Bora Zemanin. Por Donald Veshaj, me të gjithë energjin pozitive që e karakterizon si person, ka arritur të nxjerrë një foto tjetër në profilin tij në Instagram, duke qeshur në mes të një koncerti dhe thotë që buzëqeshja është zero lek, prandaj mund të qeshni sa të doni, sepse ajo nuk kushton. Madje, ushton jetën personave që juve keni sa më të afërt, duke qeshur dhe duke thënë gjëra sa më pozitive. Pa dyshim që Donald Veshaj mbeti një ndër personazhet më të ndjekur të momentit dhe sigurisht që pëlqehet nga fansat e Trixës, por edhe të Borës, duke qenë se aktori ka qenë në një lidhje kohët e fundit me dy nga vajzat më të bukura të showbizit shqiptar. Pa dyshim që jeta e tij sentimentale vazhdon të ndiqet